Saj përket një takimi të mundshëm, një negocimi mes palëve ku duket se Turqia ka pasur rol aktiv, vazhdon të ketë ende optimizëm se muaj nëntor mund të sjellë një tryezë për paqen, apo zhvillimet e fundit e kanë zbehur atë? Po, sigurisht, do më hënën, edhe largimi i pezullimin, fakti përkoshëm i Rusis nga kjo marveshë, personalisht e shofë si një tërheqe për të rikëthyr edhe më fuqishëm, në këptimin që tjetë një shkak i një marveshë edhe më të gjerë, ndoshta dhe transportimin e grurit rus nga portet e Rusis, por edhe ndoshta marveshë tjera, pra është një hap, një tërheqe për një rikëthim edhe më të mathëm, fakt në kërkesa më të mëdha, dhe për një marveshë edhe më të plotë. Anon, kjo është personalisht më ndrejt që është i tilë, dhe është duhet kemi parasysh këtu që një nga arsit kryesore, përse Rusia e potencioj tërheqin nga kjo pezullimin, fakt është për shkak se mbi 60% i grurit ukrainase që supozohet kalon në vendet e varfra të Afrikës Azise, ajo shkon në vendet e Bashkimit Evropian. Pra, në farë mënyre, përveç gazit, tani Rusia e konsideron si një armë, fakt e luan në dorën e saj këtë marrëveshje, dhe duket që bën presion shqipas, por edhe vendet e Bashkimit Evropian veçanërisht që kjo marveshje dhe mënën të shkoj deri në fund atje ku është destinuar, pra në vendet Afrikës dhe jo në vendet e Bashkimit Evropian. Pra duke se kjo është një tërheqje për një presion për një marveshje. Hapsir, po, për të krijuar një hapësirë më të gjerë, një gamë më të gjerë të çështjeve ku sigurisht edhe çështjet e armëpushimit, por edhe një marveshje në fakt paqes, pse jo, do të thonë do ishte e mirëpritur.